Ndërmarrja publike lokale ambienti në krye me drejtorin e ri kanë shtuar intensitetin e punës në përqytet me qëllim mirëmbajtjen e për të ofruar sa më shumë vende të pastërta. Arton Gavazi, që ka pak kohë kur erdhi në krye të kësaj kompanie, tregoi se kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me komunën e Ferizajt, që ka obligon kompaninë të kujdeset për lapidaret, varrezat e dëshmorëve e hapësirat publike në përgjithësi. Ndërmarrja publike lokale ambienti fillimisht ju shpjegoj që mirët me menaxhimin e hapësirave publike gjelbëruse, mirëmbajtjen e lapidarëve në për të gjitha fshatrat e komunës Ferizajt, mirëmbajtjen e varrezave të dëshmorëve, domethënë parkut memorial, gjithashtu mirëmbajtjen e qendrave të mjekësisë familjare, zyrat e vendit në për fshatra. Pra kështu ndërmarrja ka një aktivitet të gjerë të punëve të cilat po i bën në teren. Kjo fal bashkëpunimit të komunës së Ferizajt, i cili ne kemi nënshkruar një memorandum bashkëpunimi apo themi një kontratë të punës, të cilat komuna e Ferizajt është participues domethënë në këtyreve punëve të cilat po i bëjmë në teren. Në kohën kur pothuaj të gjitha sektoret po ankohen për mungesë punëtorësh, kjo kompani në këtë drejtim qëndron mirë, por se do të ketë nevojë për makineri të reja, tregon drejtori Gavazi. Sa i përket kapaciteteve njerëzore, ndërmarrja gjendet në mjaft mirë. Mirë, po kemi nevojë për, domethënë, për gjërat e makinerisë të ndryshme, të cilat po shpresojmë që vitin e ardhshëm, fillim vitit të ardhshëm do të pajisim edhe me mjete të cilat janë më inovative edhe të cilat na hinë në punë më shumë. Sa i përket kapaciteteve njerëzore, domethënë jemi mjaft mirë, mund të themi që këtyre hapësirave të cilat bien në domenin e ndërmorës e kemi menaxhuar mjaft mirë, ku kemi ndërhyer thuajse 100% na për këto hapësirat dhe ato që mund të shihet se kanë një pamje thashë më të bukur dhe më manice, të cilën po marrim falënderim edhe nga qytetorët e ndryshëm. Kjo marrëveshje mes komunës dhe ndërmarrjes ambienti është nënshkruar për 3 vite.